Të shohim se cili është mashkulli më i votuar. Berkani. Një sekond, mikrofonin e kërkon gjithmonë Berkani. I ke 2 sekonda. Atëherë, lidhje me spektaklin, gjithçka cekëm, po e harrum një veç një sen me thonë që as pak nuk u mungon prej MTV Awards në Amerikë që vuk spektakli. Edhe neve jemi shumë të fortë, faleminderit. Dhe kam një emocion veçantë sonte që e mora këtë çmim prej i madhi Ziko, i cili është shumë i madh. Dhe emocioni ishte që si artist edhe regjisori i klipit isha unë, ishte një provim për mu, shpresoj që do i ka pëlqy, dhe si një faleminderim që dha premtimin që do të vjen, dhe që e përcjellëm me duartrokitje çmimin ja dhuroj, faleminderit shumë për Mehmet Kosova. Faleminderit shumë. Vetëm pak, vetëm pak. Dhe merë që Ziko është shumë i madh. Na bëj me dorë se sa është i madh. Këto mënyra që janë madhësia, do me thonë, nuk shikohet, po vetëm mund paramendohet. Do të qenë ka shumë, shumë i madh. Shumë, shumë i madh. Kush? Qysh? Ziko Company apo jo? Ziko Company dhe Faleminderit Ziko. shumë, faleminderit shumë.